Po, unë me thonë drejten e kom startu, sot i kom bo 3 muje, 20 ditë që kom startu me fondacionin. Na jemi rritë bukur shumë, për një periudhë shumë të shkurt. Unë e kom bo asë një përvoj, mua me thonë jo shumë mirë gjatë jetë, këto 7 vjetë të fundit, kom bo asë problem shërbetësorë. Për këtë arsye kom vendosur me hap një fondacion, me bondi një shumë më këtumë për personat më afërsisht, do më thonë ata që provohen në për spitale, që nuk po mundën me blej lasje. Mi po gjatë soj periude, e kom po të arsysh për mënerë që ka ndohë virusin, kom startu me ndimesa njerëzve, edhe kom po të arsysh për që duhet me vazhdu pa ndalë, me ndimu, me pa kushimore, me mil, për shkak që po e shoh që për momentin, gjendja në Kosovë është një farë lloj krize shumë të madhe. Ndërsa këtë ndihmë, se drejt në tregona pak në çfarë lloj klasifikimi po e bën, niset prej zonës ku ti jeton, prej Deçanit, fshatit tënd apo edhe më gjerë? Saktësisht, unë startin e fundacionit e kom kriju, domethënë krijimin e fundacionit e kom bë saktësisht për Deçan. Mirpo, unë nuk kom këqyr, as nuk jam tu këqyr ku duhet ose ku nuk duhet, për shembull më thonë që kom nisë pej fqotra, u këtu të një. Unë kom startu më maskojnë Prishtinë, do më thonë kom vazhdo në Ferizaj, Lipjan, Obilis, kam qenë Ferizaj, në Bej, e mbrom, dhe në orë një mdhet, kam me tjasht, do më thonë gjatër ku ose unë kështu e sot ditë, përveç djele unë.